Express, nga ora 7 deri në orën 9. Sa do t'jesh i rritur për nonën, gjithmon do mbetesh mi. Nonë t'lut na ma e vetëm, nuk e vetëm, sol e jetën të vërtetëm. Po e ndjede po e shkru në letër, i vjetër piri, s'ka mosh as gjeni. S'ka ligja as mbretri që barku e nonës, nuk e ka pas shtëpi. Të lutem me për qafo, si fëmi ti më le dhato. Oh, dua shemën të ndjej, në naime. Ti e forte me e madhe që kam, jam e ty edhe I'm proud of the look to you and I Rezice, me jeti kam kalu Shumë kanë thënë të du Dhe më kanë dëshpëru Shumë erë kam bet me të vet me ndashuri Që më bane jetë prej Kur isha fëmi Njeri o noj herë gabon dhe haron Asni drogë nuk të shëron si nona Kur të donë se Veçajon tjenë kur jom keqe kur jom mirë se Veçajon tjenë kur kom dëshire Nuk kom dëshirë Ajo nuk më trathon, ajo qdo mu rëzon Qdo gjy që më ngarkon Vetë nona ime më largon Për qafo, si fëmi ti më le dhato Oh, dua zemrën të ndjej në naime Ti e forte më e madhe që kam Jam e ty edhe kusht të kam pra Vetëm nuk të jem në naime Të lutem më për qafo, si fëmi ti më le dhato Oh, dua zemrën të ndjej në naime Ti e forte më e madhe që kam Jam e ty edhe kusht të kam pra Vetëm nuk do jem në naime Të lutem më për qafo Si fëmi ti më le dhato Oh, dua zemrën të ndjej në naime E forte më e madhe që kam Jam e ty edhe kusht të kam pra Vetëm nuk do jem Në naime Mirë mëngjesi të gjithëve, mirë mëngjesi një ditë të mbarë, një ditë të bukur, jemi në fund të muajit, në fakt sot Manjol, data 30 prill është dita e fundit e këtij muaji, e cila më sa duket u mbyllet me kohë të mirë, edhe pse në fakt parashikoshin që tek tuk të kishte ndaj ditë shi, po këto ditët me diell, këto ditët e fundit kanë qenë jashtëzakonisht shumë të nxehta edhe duket sikur jemi në tipit korrik, nuk bëhet fjalë për prill. Pas temperaturat e dje ka qenë skandaloze, madje në kushtin e Tiranës nuk jetohet. Edhe ka dashur që koha që ne të ndezim kondicionerët me të ftohtë se ndezur kanë që po ishin vetëm ngrohtë. Po. Në vlerat e ulta. Mirë miq, neve edhe sot ju sjellim informacionet, besoj batutat, transmetime direkte, bisedat në studio. Dhe si gjithmonë në këtë pjesë të parë ne ndalemi në zhvillimet më të fundit ose faktën pasurimet më të përditshme tona. Dhe me besim para se të nisim transmetimin po diskutonim në lidhje me deklaratat e bërë nga Zyrtari Rama që ose një nga parimet që kanë ndjekur në këtë fushat parazitore që ata që do të jenë deputet nuk do të jenë ministra dhe anasjelltës pra ata që janë ministra do të jenë deputet. Si do të funksiononte si formulë me pak fjalë? Domethënë nëse bie fjala u zgjodhën deputetët
edhe pastaj zgjidhen disa prej tyre të bëhen ministra, duhet të lënë dreqin dorë nga posti deputetit dhe të bëhen ministra. Me sa duket kemi po. Është menduar që të vi lista, të vazhdoj lista si thua se dytin e radhës, ashtu si thotë Emanjola, për të ndoshta për të patur numër në vend, por edhe njerëz të cilët nuk e di si do funksionoj pastaj parlamenti pa këto ministrat. Si do të funksionojë? Jo, ministrat janë, por janë. Po ministrat vetëm se do jenë tulur aty. Se janë deputet. Ministra jo deputet. Aha. Nuk kanë. Ndonë në vend botës? Besoj. Këto politikat e rëndës. Po pra, okej. Nëse interesa po vetëm për faktin e vetëm sepse domethënë lëviz numrin e listave deputetëve, ndoshta jep edhe çik më shumë shanse edhe atyre që ishin në fund për gjën deputetë, kështu që mos të ketë një njerëz shumë pozicione tipit ministër, deputet, kujtiu kryetarin e grupi parlamentar, domethënë mira gjëra njëkohësisht. Se fund e fund ato janë para gjithë të titull. Shikon ç'bëhet nga PD-ja? Po. Lista e PD-s sot ministrat në krye të 12 qarqe dhe paga shumë mbeten në betën ministrat të cilët të kanë qenë edhe në zgjedhjet e kaluara, për shembull në Tiranë Sali Berisha, është kodër Josefina Topalli. Si kandidaturë për deputetën në Fier është zoti Oltashi, ministri aktuali i transporteve, në Vlor zoti Patozi, kreu i grupit të PD-s, në Korçë është Sorit Van Bode, në Kukës është Flamur Noka, ministri i Brendshëm aktualisht, në Dibër është Miqërem Tafaj, ministri i Arsimit aktualisht, në Lezhë është Bumçi dhe Bregu, ministri i Integrimit dhe ministri i Punëve të Jashtëm, në Durrës është Eduard Halimi, ministri i Drejtësisë, në Elbasan Arbeni Mami, ministri i Mbrojtjes, në Berat Genc Pollo, ministri i Inovacionit, në Gjirokastër Genc Ruli, ministri i Buqësisë. Me qenë se jemi të PD-ja, në fakt mapo kanë zënë një titull që thotë që kryetarët e partive aleate, me sa duket 23 partive aleate, të cilat janë bashkë me Partinë Demokratike, 22 bie për PD, ndoshta. Ne jemi diku tek apo aq 23 me 30. Sa ka pësuja? 20? Më 24 është PD-ja, 23. 26, 24. Po, falem kështu. A, në rregull. Në fakt, flitet që Berisha do të përfshi një pjesë apo të gjithë këta kryetarë, nuk e di, po do të përfshinë listat e PD-s. Dhe sipas mapës citohet që Partia Demokratike, ndryshe nga socialistët, pra po tregohet më e hapur ndaj kërkesave të aleatëve. Në fakt, është pak, nuk e di, mbase Berisha do t'i mbroj në këtë aspekt, do t'i japi mundësinë për të qenë dhe për të pasur deputetë, por nga ana tjetër besoj se në zgjedhjet çdo parti duhet të tregoj forcën e vet. Besoj se ky fond nga fundit është qëllimi. Nëse un kandidoj bie fjala me listat e PD-s dhe Manjola pa patur fare eksperiencë dhe pa bër fare punë, bie fjala në një zonë, mjafton të di numrin i cili jam, për shemb, nëse në Tiranë do të isha i 10-ti me PD, e sigurisht do të isha po do isha deputet. Do kisha marrë mandat. Sepse janë ato shifrat të cilat i kalkulojnë shumë mirë politikanët. Po përgjithsisht po duhet aleatët, në fakt, jo vetëm që ka qenë ne hapë, por her pas herë ka qenë në bashkëqeverisë së saj, për shembull, ministri i Midis, ministri aktuali i Midis nga Partia Republikane, një nga aleatët besnik të mazhorancës, prej kohësh qëndron ministër. Pra, në rastin konkret në këtë mandat si ministër i mjedisit. Por në tjetër edhe në shpëtim Idrisi që pritet të marrë një tjetër post të rëndësishëm ministror, pse jo, ndërkohë që PD-ja në strukturat të tjera, në drejtorit të tjera ka përfaqësuesit e saj. Më pas, kush mbetet në Ardë Ndoka që aktualisht është zvëndës ministër i Brendshëm, por që mund të nesër mund të drejtoj një ministri, pra është treguar i hapur, ndoshta s'është kuptimi i dur, por që shtruguar bashkëpunues me aleatët që kanë mbetur në të djathtë, sidomos ndaj emrave, se zakonisht po doja nuk pati shumë aleatë ri, pra kryesisht ka pasur të njëjtët për vite, për mandate të tëra. Dhe që sigurisht do të shoqërohet më pas në rast se po doja fiton të drejtën për qeverisë vendin edhe 4 vitet e ardhshme, do të caktoj edhe postet ministrore që mund të mbajnë apo drejtorit për kapsë. Pra, sipas këtij lajmi, pas kësaj deklarate ku mund përfshihen pra në listë dhe për tës kryetarët e aleatëve, emrat e aleatëve, si pas Berishës, Ramës dhe të ngjelin halat në fyt, ka koalicion me Killer dhe Hajdut. Nga Lisha i ka për të deklarat, ka edhe me gratë. Po, ndërkohë që, po bëjmë një përmbledhje, ka qenë në Elbasan me gratë, në muret e Kalas Elbasanit, është janë bërë deklaratë ndryshme. Dita imitoj, nga Berisha. Një fjalë sa do të them.
Burrat janë ose të majta ose të djathta e grata. Grat janë gjithmonë demokratë. Okej. Prej zhelen. Një sekond. Doja të ngjilla pak te NSI-ja, nuk e di sa e ke parë dje. Fakt që kam patur një shfaqje nga qyteti i Vlorës, një le të themi se këto sjuan as mitingje, si një takim me qytetin e Vlorës, takim me elektoratin. Ja zakonisht me një sallë të mbushur plot, do të thotë si sore. Po, ishte edhe në të realizuar goxha bukur, edhe si skenografi, edhe si ide. Në fakt, të shohësh bak më të afër po si sa koalicioni. Edhe Vlora si duket e ka mbështetur goxha fuqishëm këtë lëvizje, mbi të gjitha. Por në fakt edhe deklaratat e Metës normalisht janë, do të thashë kem brenda pak kohësh ndryshe, më kupton? Duke sigurisht kthyer në origjinë edhe rrin në një moment kështu. Kjo është ideja. Për ekonominë. Për ekonominë tek parlamenti që funksionon mirë etj. Me radh. Kto janë ide. Po gjithsesi ishte një shfaqje e bukur e LSI-s nga Vlora, do të thoja, domethënë kanë filluar në fakt, kanë filluar. Në përgjithësi LSI kështu e ka patur, po kanë filluar të realizojnë në një formë edhe spektakli, bukurinë, skenografinë, gjithçka tjetër, çdo gjë e menduar me detaje, pasi edhe këto kanë atë impaktin e vet tek publiku, një skenë bukur, edhe një pamje e bukur në televizor ndiqet edhe më lehtë. Gjithsesi thash, ajo çfarë domethënë më pëlqeu ishte një sallë mbushur plot e LSI-s në qytetin e Vlorës tek Pallati i Sporteve duhet të ishte. Po. Sigurisht kishte munguar në përgjithësi një mbështetje aq e madhe. Deklarata, më fal, deklarata e Metës, ë? E ke parasysh që është në Vlorë do ta mundim 8-2, por 9-3. Mirë. Unë më tepër kur. Jo, edhe në Tiranë në fakt, majo lakot e fundit kanë filluar pretendojnë që lista e PD-s fjalë që dalin, unë nuk besoj se arrin 10 çën e deputetëve. Do Tirana ka 32, diku, domethënë janë ndar për herë 1 plus një më shumë se tjetri, ja? Domethënë po bie fjala 17 një palë, 16 pala tjetër, ose 16 ose 15, 16 edhe një deputet e merr të X parti. Si që ka marrë në përgjithësi LSI-ja. Po ideja është këtë vit, me që se LSI-ja është bashkuar me Partitë Socialiste, paktën nëse marrin akoma 20.000 vota nga Tirana, i bie që nxjerrin të tretin ose të katërtin kandidat. Më fali, të tretin ose katërt deputet, mandatin për deputet nga Tirana, që do të thotë që do të rrisë në numër në votave që bashkuar me PS, edhe do të riskoj listat e Partisë Demokratike. Realisht, sepse nëse Partia Socialiste erë në fund bie fjala ka marrë 15 edhe 4 nga LSI-ja dhe një ndonjë ala tjetër etj, domethënë 20 sa ngelin 12. Këto llogaritje të tilla, po domethënë deri më tani un Meta se besoi fakt sepse Meta ti ta kalkuloi mirë situatën. Për këtë arsye, domethënë kur thotësh kështu është kështu sepse bën një bashkim të votave të njerëzve, që shkojnë nga pas edhe me këtë nxjerrin llogaritjen finale të situatës pra të zgjedhjeve. Ja. Më duket edhe vetë elektorati i LSI-s më duken. A më ndryshë? Më duket më të përqendruar, nuk e di, jo të lëkundur. Të përshtypje kam vetëm nga njerëzit të cilët i kemi takuar në takime me elektoratet ose ai që kemi parë edhe si reagime pavarësisht situatave koalicioneve dhe aliancave të prishura. E di çfarë ka ndodhur Erion Velis. Mhm. Mm marr dy laptop. Po si ja kam bjellur, si këptove? Panorama e paska. Një referohet një denoncimi të bërë në policinë e Tiranës. Vidhe natën në banesën e sekretarit për sës dhe vilja që ka të më morën dy laptop. Dhe këtë pas dhe program njëri A jo është ideja, pra qëfar ka patur në këtë laptop, kjo është probleme. Se nuk besoj se kanë hyrë në shtëpi për edhe së përfundim vodën vetëm laptopët, mund të kenë marrë diçka më shumë, sepse laptopët mund të ishin diçka më shumë për brënda. Kjo është ideja. Mirëmëngjes. Për shëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se vinim. Po, përshëndetje. Mirë se erdha. Do të na thuash diçka? Mi vërsi si zotët e shtëpisë. E ja të pim një kafe. Edhe një gotraki. Ne ve komentojmë në fakt në pjesën e parë, në lidhje me zhvillimet kryesisht politike, sepse ato dominojnë në këtë situatë para zgjedhjeve. Nëse doni të ndani një këndë vështrim ose një qëndrim tuaj, jeni të ndonjë pritur. Po, faleminderit. Spori të nxjerrin të kalkulimet që i bëjnë kryetarët e partive. Njoni e thot 7 deputet, njoni 17, njoni 6, njoni 19, njoni 13. Po ti mbledh shumë atë orën dhe 230 deputet.
Ka qeni për ju, kur ndeshin, kur në partijës punës, ndeshin dona për Baramcurin, mm-hmm. që nga Malkia, nga Dropojt. Po? Oh. Përshin që, shkote njënjë, thote, të shfjejmë për Baramcuri ka majtë 5 muaj. Shkote tjele, të shfjejmë për Baramcuri ka majtë 1 vit. Ndeshin vjetë Baramcurit, dori që kështë rënu 530 vjetë. Kështë e këtë e në abuzime, pora. E dyta, e pot ato, pot në gjera këtë komendin për që pasizant e LCI-s. Mm-hmm. LCI-a e ka bo një punë në kuptim të mirë që në pasizantëve, jo të vendet, sepse i ka punësue. Ti ka punësue, unë e përvejt e punoj në cash. Mm-hmm. Ti punoj në dro central, jo në cash. Po. Ti je shkruar. Mi pra mirë. Është më shumë se sa. Sa jep të dhëna më, më thuat më. Po, sot au më. Se vuaj do të në ndërgjej gjë. Jo, se nuk e gjen gjë. Numri le komë, më doni kom gjëra të shumë, nuk i kom me pse dhe nëmë me gjëra. Po. Mu për ball keshit. Mhm. Hop, le se i azyre. Mhm. Në Tropoj. Jo në Tiranë. Në Tiranë. Te keshi i madh. Mhm. Unë më ndoj, don ti mund thush, unë më ndoj që nuk është fort e komshme. Se delpej në punë, pej në kesh, putët e leseja të zhjurja, pej aty të rëdonë është, pra edhe në vlorë, do në shmetsin, e të naj ka morë, dhe për gjithka për zhomë... Edhe mund t'i marë prapë. Po, okej, okay, shishma dhe berë. Për gjithka më vjen do një natë, që se besojnë shqiptarët ato sloganin, Lidhja socialiste. Ne jeti më shpejt diçka an. Ju e keni me jo parti. Se slogani është puna, kur puna me një koalicion Berishën, nuk e mori Ministrin e Integrimit të Malina Bregut, po mori Shnaqin, Energjetikën. A ti kapesh në emër për në për integrim, po. Po këto integrojnë shtetin, vëlla, energjetika, ekonomia. Sa do bëjmë integrim? Mjekësia. Integrimi është si ministri kështu pushimesh, bora. Do lëvizim. Jesi bëjnë ta. Jo, ashtu më duket si një ministri kështu që rrihet, kupton, pritet në një person. Edhe nëse doja. Lirim, do përshëndesit të rritit të mbar. Faleminderit. Në fakt, domethënë, në përgjithësi gjitha partitë janë kështu. Problemi është se te partitë mëdha, këto çështje të punësimit, këto çështje të punësimit nuk është se bie shumë sy tash, them vërtetën sepse janë shumë njerëz. Domethënë, nuk mund të krahasosh bie fjala numrin e votuesve të PD-s, PS-s me LSI ose parti tjera akoma më të vogla. Kështu që normalisht nuk po them që LSI-ja s'ka normal, po ka një lëvizje të mirë, që fundi a fundi domethën qëllimi i gjithë njerëzve, mbas një parti ai është, tash i flasim troç. Nuk është se po japim votë për shpirt, a kupton? Po, ne japim kjo është ideja, ne japim votë për shpirt. Unë vazhdoj të them publikisht që më mirë mos votoni kur. Ne, po, tash, a mund ta prekim një sekund vetëm edhe atë ikën? 11 ikën. 11. Nga departamentet e 11. AK-s. E po nuk e kisha ditur asnjëherë që sigurisht që të jetë vërtet ky si lajm, duke shumë i çuditshëm, që SPA-ju domethënë është në mbështetje të Partisë Demokratike apo siç thon edhe të tjerë që është vegël e Sali Berisha, është çuditshme. Në fakt e diku bazohet gjithë lëvizja, domethënë që për njerëzit bëhet e besueshme tek fakti që kërkonte 5 deputet. Pasi Rama disa ditë përpara ishte shprehur në lëvizjen e çakollonin fjalë që nëse futen 5 deputet të AK-s në listat e Partisë Socialiste, nesër ti merr ato deputet sepse ka të vetët, edhe mund të bëj çfarë do qefi. Domethënë bënte lëvizje ta tilla të cilat mund shfryzonte nga njëra anë në anën tjetër si ishte dëshira. Pra kjo ishte gjithë pikpyetja e madhe që u ngritën në atë kohë, e cila sot bie fjala vërtetohet me gjithë ka që njerëzit të cilët ishin pjesë të AK-s kanë dalur të flasin dhe të japin në media, po ajo çfarë ishte më e rëndësishme ishte te kërcënimi, mos arrini deri këtu, se nuk ja vlen, domethënë unë luçi kush rezime denoncon ish partin, është lajmi sepse ka marr kërcënime mbi jetën e tij për shkak të daljeve si duket publike që kanë patur ditët e kaluara. Ka kërkuar të jepen para për të bërë deputet sepse edhe kushtet ishin të çuditshme ose ishin të shumta edhe në momentin që pati negociata e takime me zoti Rama dhe qoftësa nga ana e Partisë Socialiste ishte nëse do vi në koalicionin e majt, por pa kushtet të tila. Po. Edhe pritje ndoshta, edhe ndoshta ju largime, ju skandalet e kësaj natyre, së mos në një situatë të tilë. Faktisht janë skandale. Së mos në një situatë të tilë që nuk është e favorshme për Aleancën Kuqezi. Ne i këmë e vrap një klip dhe si ne imë pasqyrë në shtypit.
kalove shumë mirë, bro. Ja, prap në sekretari, një loj, si gjithmonë. Unë je, a mund të di që nuk ma hap telefon? E rëti dhe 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 poshtë, e atyre në fulle një kënë. Smujna me kondy, therën kur mujna mu boti. Mire edhe shoqen sa t'i ki, cëllën dhull dit, cëllën dhull dat. Kena mu i, kena mu knas, ki mu qëti sa ka me zgat. Kime fillit me mluz dhe jat. Pra me për sëri, se në dit, as dojsh dhe dit. Sa në ty si kurën bit, pra për ndroj në mojës fit. I'm missing,
Miq, nisim me pasion në shtypit për ditën e sotme. Përditshmja Panorama i referohet me kryeartikull Emra Torin në listën për deputet, lista e PD-s, ministrat në krye të 12 qarqeve. Topalli në Shkodër, Patosi në Vlorë, Tafaj zvendëson Gjanën në Dibër, Bumçi dhe Brego në Lezhë. Në faqen 3 do të keni mundësi të njiheni edhe me listën për kacen në qarqet e vendit dhe pjesëmarrësit në to. Rama jo pjesëmarrje e zgjeruar e LSU-s në listat e PD-s, ministrat nuk do të jenë deputet. Kreu i Partisë Socialiste zbardh marrëveshjen me Metën, protesta ndaj islamit ishte spontane, skam pse distancohem. Në faqen 2 dhe 3 deklaratat e zotit Rama dhe parimet e tij para elektorale që asnjë nga deputetët nuk do të jetë ministër dhe Ana Sjellkës. Ecim në zhvillime të tjera, videt natën banesa e sekretarit të Partisë Socialiste Veliaj më morën 2 laptop, denoncimin në policinë e Tiranës. Meta, parlamenti Leshit u kthyen në parlament të Veshit. Drejtori Spahia, ankesa e biznesit, shkarkohen dy krye tatimor në faqen 7. Financat, listat, emrat e 805 të përndjekurve që marin këstin e dytë. Vritet për hakmarin një dit pas i lirohet nga burgu, në gjarjen tragjike shini e ndodhu në Laç, që shini të plotë në faqen 12 të kësaj gazete. Opinion edhe njëherë për episodin e Vjetnas shkruar nga mentor Nazarko. Elbasani me shpejtësi drejt kryeqytetit nga Shefqet dhe Lialia si prefekt Elbasanit në faqin 16 e shini të plot opinionin. Balancat e prishura të komisionit qëndror të zgjedhjeve nga Behar Gjoka, një martir eksponent i hetuesis së diktaturës nga Sadik Bejko, një opinion që gjithashtu e gjeni në vëndësit të Panoramës. Lëmë të përdisme për të vijuar me gazetën Shekulli. Në kryeartikull gazeta i referohet listës së Aluiznit, tarifat për 100.000 ndërtimet. Vetë deklarimi për ndërtimet informale të pas vitit 2006 do të nisë në mes të muajit maj, pagesat si pas parcelave. Parcelat mbi 300 metra katror do të paguen 50% me bono dhe pjesën tjetër të shumës me para në dorë. Brënda vijës verë, për si përfaqe, 1.300 metër katror kryet 70% pages me bono dhe 30% e vlerës me para. Intervista, Dashamir Uruci, ish sekretar i Aleancës Kuqezi, njërzit e Spahiut më kërcënuan me vdekje. Kreu Jakës deklaroi daljen vetëm në zgjedhje, ndërsa bëheshin bisedimet Rama, ftes të larguarve që të bashkohen me Partinë Socialiste. 100-200.000 euro për të hyrë në listën e deputetëve Dofrim Shkupi dhe materiale përkatës në faqen 4 dhe 5 në skandalin e ndodhur në Aleancën Kuqezi dhe largimi i sekretarëve, 11 sekretarëve nga kjo aleancë. BE, koha që Gjermania të vendos në faqen 8. Laç, hakmarri ekzekutohet 25 vjeçari Ervin Dreu 2 ditë pasi doli nga burgu. Kuvend, ngrihet Komisioni i Veshit të Cekës, votojnë edhe tre tradhtarët e Partisë Socialiste. Emrat e 800 ishte përndjekurve që marrin sot kostin e dytë në faqet 20 dhe 21 lista e plot e ishte përndjekurve. Fotot, mësuesit e Elbasanit me dhunë në miting, Berisha, thirrje raciste. Eriona Shehu, kujdes, asgjës mund të zhbojë dëmin në lëkur nga ekspozimi në Dill. Si të mbrohemi nga rrezet dhe plakja, 80% të rrezeve gjatë jetës duhen marrë para moshës 18 vjeç. Aurontare, arkeologjia fondit nuk dihet se ku kanë shkuar. Luan Brzita, gjithë këto ekspedita, financat janë mëset mjaftueshme. Ramush Beqi, mjek kardiopediatër, mjekët kosovar refuzojnë ndihmën e kolegëve shqiptar. Në faqet 16 dhe 17 intervista e plot me mjekun kardiopediatër. Lëm dhe shekullin për të vijuar me titujt kryesor të gazetës MAPO. Në zhvillimet politike hapet e përditshmja MAPO, koalicioni djat, kryetarët e partive aleate drejt listës së Partisë Demokratike. Koalicioni djat po diskuton mundësinë e përfshirjes së Fatmir Mediut, Dashamir Shehit, Shpëtimi Drizit dhe Nart Ndokës në listat e kandidatëve të Partisë Demokratike. Ndryshe nga socialistët, demokratët po tregohen më të hapur ndaj kërkesave të aleatëve. Negociatat me Berishën dhe krerët e partive kryesore në koalicion Berisha, Ramës do t'ja ngjesim halat në fyt. Ka koalicion me Killer dhe Hajdut. Në faqen 5 reagimet e Partisë Demokratike nga kryeministri Berisha dhe ironitë dhe batutat adresuar Partisë Socialiste.
ishte për ndjekurit 805 emrat që do të marrin këstin e dytë. Nis shpërndarja e këstit të dytë, por ishte për ndjekurit politik. Ministri Bode vetëm sot 805 dosje, ndërkohë në 8 ditët që janë paguar rreth 1807 dosje. Brenda pak javësh do të mbyllin procesin e pagesës për këstin e dytë për rreth 4700 dosje të ngelura, siç kemi premtuar. Deklaratat e plota të zotit Bode ishin në brendësi të gazetës MAPA, po ashtu edhe vendimin e Ministrisë së Financave për pagesat sipas KSV, por ishte për ndikurve. Atentat në Laç, ekzekutohet 25 vjeçari ditën e lirimit nga burgu. Policia arreston Albert Tuçin për atentatin e ndodhur në fshatin Sançak të Laçit. Besart Ndreu kishte plagosur djalin e xhaxhait, krim për të cilin sapo kishte përfunduar dënimin. Mbetemi në aktualitet, procedimi bllokimi gjyqit, avokati Dajtit humbet licencën për 5 muaj. Koment nga Roland Lami, 6 taktikat pas koalicioneve parazgjedhore. Nga situata ekonomike në vend, MAPA sjell biznesi në pikat, rënja e fitimeve nga minus 7 deri në 22%. Bizneset e prodhimit, ndërtimit, transportit, tregtisë dhe shërbimeve kanë pësuar rënje nga minus 7 deri në 22%. Triumfi frikës në botën globale, e lexoni opinionin në brendësit MAPA-s, marrveshja e horit, pakoja e Ahtisarit është një koment nga Emin Azemi, gjithashtu në rëndësitë të kësaj gazete i plot. Rama, ministrat do heqin dorë nga mandati i deputetit. Gjatë bashkëbisedimit të zotit Rama me gazetarët dhe deklaratat e bëra në faqen 3. Vetemi në zhvillimet politike në brendësit gazetës MAPA, gjithashtu leconi zbulohen emrat e LSU-s që kryesojnë 12 qarqet elektorale. Kush do të kryesoj listat e kandidatëve të LSU-s në qarqet e sigurta si Tirana, Durrës, Berati dhe Fieri? Emrat për Vlorën, Korçën, Kukësin e Shkodrën. Ramas do të ketë prezencë të zjeruar të kandidatëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në listat e Partisë Socialiste. Afër dhe lart, pa pikë gëzimi, Kroacia para aderimit në Bashkimin Evropian. Lëm dhe MAPA-n për të vijuar me titull kryesor të gazetës shqiptare. Rama, ministrat e Partisë Socialiste, nuk do të jenë deputet. Deputetët Deda, Felaj e Bejtja, ndarje punësh, qeveri, kuvend. Kreu i Partisë Socialiste, LSU-i, o prezencë të zjeruar në listat tona. Antarët e qeverisë do të lë mandatin e deputetit pasi të emërohen ministra. Del nga burgu, Hasmi e ekzekuton. Besart Ndreu qullohet me kalash. Arestohet Albert Tuçi. Policia, hakmarje. Laç, 25 vjeçari, la pardje që lin, dje u vra në prit. Në faqen 14 edhe artikulli nga aktualiteti. Të përndjekurit, lista me 805 emrat që marrin këstin e dy dëmshpërblimet dhe listën e plot në faqen 18 gazetës shqiptare gjithashtu. Tatimet 7.000 vet fitojnë mbi 2 milion lek në vit. Fushata e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Meta në Vlorë fitojnë 9.3, ku vendi Leshit u bë i Veshit në faqen 6. Gjobë për shpifje 21 janari, Ilmi Deda e prisje dënimin drejtësi e kapur. Korça lista me kandidatët për deputetët të 5 partive. Pashaj, 100.000 euro për një vend deputeti, duhem para për fushatën. Nuk po bëjmë lojën e Berishës, antari kryesis, doja koalicion me Partinë Socialiste, por ata nuk pranuan kushtet e Aleancës Kuqezi. Reagimet që vjen nga Aleanca Kuqezi, lexoni të plota në faqen 5 gazetës shqiptare. Gjithashtu në rëndësi të kësaj gazete lexoni rrëfimin e fiqeret e shehut në internim për natën e vdekjes së Mehmetit, shkruar nga Fatos Veliu. Opinion e ditës nga Ilir Dima, një tjetër tragjedi e quajtur komedi. Nga Gim Zeka, një tjetër opinion, Republika e Pestë dhe Fryma e Re Demokratike. Vjojnë me titët kryesor të përdisimes Shqiptaria.com. Kërcënohet me vdekje, është krye artikulli Shqiptaria.com. Më intereson kush shihet pas kërcënimit, kush janë objektivat e ti. Uruci i Kuqezinve denoncon ish partin, ish sekretari Aleancës Kuqezi dhe deklaratat i gjeni të plota në faqen 6, ndërkohë që ne cilëm vetëm një moment nga deklaratat e ti, Dashamir Uruci deklaron se vendimet e Krishnik Spahiut janë të ndikuara nga faktor jashtë Aleancës Kuqezi.
Nga zhvillimet në Partinë Socialiste, Shqiptarja.com shkruan skuadra e rilindjes, Ligori dhe Bejtja dalin nga lista. Bejn Blushi kryeson Elbasanin, Pandeli Majko, Korçën. Mbetemi sërish në Partinë Socialiste, ministrat nga deputetët mandatin do ta dorëzojnë. Dosier, rusët u trembën se mos i godisnim. Koloneli në pension Fatosh Vushtina, debat me historianen Ana Lalaj. Republika e 5 nga Gimzeka koment në faqen 17. Usajt, qeveria braktis vendoret, fondut janë që shënake. Këshilli i bashkiat, Partia Socialiste, Lulzim Basha rëmbeu vullën, kryetari të premten. Ilir Meta në Vlorë, ndiset Pallati Sportit, fitore në 23 qëshor. Në faqen 5 edhe deklaratat e zotit Meta gjatë takimi me elektoratin në qytetin e Vlorës. Vjojmë me titujt kryesor të gazetës Telegraf. Policia shqiptare e kompromentuar me krimin. Departamenti Amerikan i shtetit. Bashkëpunimi me krimin si dhe lidhjet politike dhe personale ka ndikuar në mosbatimin e ligjit. Policia pranon rrëshfete për të fshehur krimin. Roli SHGB-s, avokatit të popullit, arrestimi arbitrar, shtyrja e gjyqeve dhe komplementimi i prokurorve. Në faqen 5, raporti i plot i Departamentit Amerikan Shtetit për policinë e vendit. Konferenca e shkrimtarëve dhe kërcënimi për Kadaren, Agolin dhe Arapin. Shkrimtarët e luftës dhe armisia e Mehmet Çeut e Ramiz Alis, bisedat e Nexhmies dhe fiqeretit me poetët e ti, me poetët e rinj, mungesa e dritërojt dhe fjalimi i Kadares dhe Enverit në faqet 14 dhe 15 dosieri, këtë herë nga letërsia, e lexon të plotë në të përditshme Telegraf. Hipoteka për banorët e Milotit dhe Kurbinit, Vlora nderon sot Agoneshën me nderi qytetit, ankesat për shërbimin e munguar të ADSL-s. Specialisti Lazri Mazniku si e ngritën për 3 muaj memorialin e partizanit shqiptar duke gjunjëzuar ushtarin gjerman në Mauthausen në faqen 18. Programi rilindjes, ministrat e qeverisë Rama nuk do t'jen deputet, do t'jen apolitik. Lënia mandateve dhe ndarja e pushtetit ekzekutiv me atë legislativ do t'jetë risia politike. Intervista Vangel Dule. Zgjidhja e vetme është riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me kryetar konsensual për lajmërimi për aleatët e tij. Ilir Meta nga Vlora, Berisha të mëso ëndra me sy hapur, pasi ne nuk do t'i bojkotojmë zgjedhjet, por do t'i fitojmë ato. Deklaratat e plota të zotit Meta e lexoni gjithashtu në faqen 2 të përditshmes Telegraf. Grat, arkitektet e fitore son, Alianca e Majt është e lidhur me pazaret dhe krimit. Gjatë të bashkëbisedimeve të kryeministrit Berisha në Elbasan me gratë në karierë të plota deklaratat në faqen 3 gazetës Telegraf. Lëmë dhe këtë të përtyshme për të vijuar me titujt kryesor të gazetës Kombëtare. Idrizi, PDU do të ketë 7 deputet në kuvendin e ri. Kryetari PDU-s, rezoluta për çështjen çamje është e mbarë kombit. Ftoi të gjithë të kontribuojnë me ide e jo me sulme. Deklaratat e plotat e zotit Idrizi ishinë në faqen 3 të gazetës Kombëtare. Mblidhet këshilli kombëtar, PDU ndez motorët e fushatës. Legalizimet shtyhet procesi për 100.000 ndërtime informale. Lista ish ushtarakët 128 emrat e rinj që përfitojnë pension. Speciale, Ulpiani, juristi nga Iliria që themeloi të drejtën romake. Rëfim, Unibiri Daut Hoxhës që u bëshkak i luftës italo-greke. Përfaqësimi dhe vazhdimësia opinion nga Reni Sponi në faqen 6. Të tjera zhvillime të pasqyruara në gazetën Kombëtare, Shëndetësi, Kurat Popullore për prostatën, stomakun dhe tensionin. Kultur, Shqipëria ka ende thesare të paspuluara në tokë. 20% e të moshuarve vuajnë nga depresioni. Raporti i referuar moshës së tretë në faqen 10 i plot në gazetën Kombëtare. Vjojmë me titujt kryesor të gazetës sportive Panorama Sport. Lutaj, kampionati pist, flamurtari, një dështim. Ishtë trajneri kritikon drejtuesit, humbja në kukës, ishte fyërje. Gjika konfirmon trajnerin, gjoka në stol, lojtarët e ndë në ajër. Në faqen 4. Misioni për mbysje, Mourinho ndez Realin, mbyteni Lewandowskin. Klopp, shënojmë në Madrid, në aprisni në finale. Nga Henkes tek
Pandiani, Dortmund, 4 gola nuk janë shumë. Mister përmbysjesh, Reali beson historis. Beckenbauer, Barça do të luaj pist ndaj Bayernit. Artikulli plot në faqet 14, gjithashtu edhe në faqen 19. Tacho e Nikolic në rjetën e Tiranës, trajneri Neville Dede, ka shfaqur interes për ish futbolistët e ti. De Biazi dhe Toti për Krahin Zanetin, kapiteni Interit, dhe materiali plot për të në faqen 10. Lufta për mbjetes, polemikja të ashpra mes Dinamos e Beslidjes. Hasan Lika, ja si do të formatohet Partizani. Të gjitha ambicjet e zotit Lika ishin në faqen 12. Ishin titujt kryesor të gazetës Panorama Sport, ndërkohë që me këtë përditshme kemi përfunduar dhe pasion shtypit për ditën e sotme. Kemi lexuar dhe kemi përcjellë së bashku titujt, ndërkohë që artikujt plot i lexoni në brendësi të tyre. Do të vazhdojmë transmetimin tonë drejt për drejt pas titujt kryesor të gazetave, tashmë me lidhjen direkte ku do të kemi si gjithmonë nga qendra e Tiranës apo nga ambientet e tjera gazetarin tonë, si do të na përcjellë Vox Pop të ndryshme intervista të cilat do t'i marrë rastësisht me njerëz të rastishëm, të cilët kanë dëshirë të përgjigjen pyetjeve të cilat ne ngrem çdo ditë. Ndërkohë që më shumë kemi mbetur në fakt edhe me këto intervista tek ato tema të cilat janë aktuale, sidomos ato që kanë bënë edhe me politikën ditëve të fundit, me koalicionet e gjithçka tjetër, për më shumë do të shkojmë tek Entela për të marrë këtë lidhje direkte dhe patjetër për të dhënë dhe kohën e duhur për të pritur sa më shumë persona të cilët kanë dëshirë të përgjigjen mikrofonit tonë. Mirëmëngjes Entela. Entela, mirëmëngjes. Te i kudhim bje kokës? Jo, që ofë së në bjetë pikë në transmitim se... Po, shëndet jo t'i pari, lëri transmitimin. Entela, mama e Entelës në fakt sot ka ditë lindjen. A dhe 100 vjeç. Dhe na vjen mirë që ndjetë frenari për ty, përveç se ka ditë lindjen. Se fëmijët janë fryti. Nuk do fare, më shumë do të çunat, po ja, unë po uroj nga ekran. Nuk shfaqet, kam përshtypjen se gjithmonë vajzat janë. Kush ka vajza, buton ka atët. Ja, shërbet për baklavata të zhvenje të shikma. Për në rëtili është kërnat së gjirokastritë në muzikë, thuhet. E, s'ka gjë. Nga produktit. Ku për qënë të lule? Në mërja dhe duroja mamit. Jusa shumë lule. I sheti me siguri. Po, për të shitur ishë me siguri. Po. O, Intel, fjalla është e jotja? E kuptova, po në fakt besi po fliste me qënë se dhjën daluan pak atë të politika dhe këshu njerëzit ishën shumë të gatshëm të flisnin për politikën, unë sot mendova t'ju bëj një loj, të flasin për kohën e lirë, me qënë se gjithmonë, kur i ndalojnë për të folur, thonjë që nuk kemi kohë, dhe do doja të bëja se ti e kalojnë kohën. Kam nga përvoja. Si? Këtë me një loj? E kam nga përvoja, po, pra. Do më nga përditëshmëria. E di kur kalon mëngjes aty. Të kep më të kujton ato rrugët e të kujton thosë se ne kemi qenë në New York, por ato filma që kemi parë ne, më kupton? Ja ata njerëz që nxitojnë shpejt e shpejt për kalosur me forën, ato shikoja sot mëngjes, ato njerëz që ikin me vrap nga krau në krah. Orën 6 e incorrect të mëngjesit sikur e ke parasysh këtë punë e madhe, na mbyty puna. Ja, punë s'ka, po ndoshta ikin me vrap se kanë vrisën mos shkitin makinat, meqense nuk i respektojnë këtë rregullat. Nëse gjithsesi atë që kemi është çfarë bëjmë kon e lirë. Po pra. Provojmë. Mirë mëngjesin. Si e kaloni kohën e lirë? Jam për punë. S'ka kohë të lirë. Është për punë. Shqyrë që ka punë. Pa prandë. Ishën dy shokë kundan. Dy shokë që ne. Mirë mëngjesin. Si e kaloni kohën e lirë? Nuk kanë kohë të lirë. Mirë mëngjesin. Si e kaloni kohën e lirë? Mirë. Gjithë të fisha i shëkam. Ti bëjnë një pyte kështu, një pyte për një mjero. Ndalo që të rana. Qëfar lullesh janë ato që janë? Mirëmëngjesin. Si e kaloni kohën e lirë? Edhe në qëfë se keni kohë të lirë? Nëse kemi kohë të lirë, ja dalim pinë e kafe, rrinë në shëqërin. Kohën e lirë. Të bënë bilancin e një dite, sa orë mund kesh kohë të lirë? Në dite që nga ora 5 e gjejmë kohën e lirë. Nga ora 7, nga që është orari më i përshtatshëm, që edhe ne kemi mbaruar ato punët e ditës, aktivitetin. Okej, okay, faleminderit gjithë mirë. Entela, ti na faleve se morëm vesh se si e kalonte, po... Se? Po se serdi mirë. Dëgjuam dobet. A. Mëngjesin. Mëngjes. Si e kaloni kohën e lirë në qofë se keni?
Facebook shpi. Dhe njerë kapa, ndo njëherë. Facebook. Faleminderit. Ishte sinqer, të tha Facebook. Facebook. Po, Facebook. Po Twitter. Pritse, e kemi këshu akuma si një të nduar mirë. Ja, ju bëm lëmë shumë operatorin, po një. Në gjesim. Si e kaloni kone lirë, në qofë se keni? Vërdal, vërdal. Mirëmëngjesim. Si e kaloni kohën e lirë? Si gjë. Kishte një vakt shumë të bukur, ë? E bëre lëm shit qendrën. Po të dhuruan qytetarët, ne do kërkojmë ngritjen e një komisioni. Në Timor. Në fakt do po shikoj fishat të tjerë që do rrëzon. Shpresoj mos të mos jeri flokët. Mirëmëngjesim. Si e kaloni kohën e lirë? Në çfarë se keni? S'kemi kohë tjetër, nuk më ndej. Je i angazhuar në punë me aktivitete të tjera? Po, po. Po, nuk e as fundjavën për shembull, s'ke kohë të lirë? Fundjavën e shtym e kalojm si ditë për ditë. Si ditë për ditë. Okej, okay, faleminderit. Për të bërë holokaust, do thua. Po, pra. Ja bënte diskuton Ertili ta. Mirëmëngjes, si e kaloni kohën e lirë në çfarë keni? As kam kohë të lirë, shkoll punë. Okej, okay, faleminderit. Kujdes për pleshtët e, vend më pak menet dhe janë pleshtët për shkellin makinat. Po, po, duhet kaloni këtu në trotuar, mos u hidhni në rrugën e makinave, jo. A, po s'kemi men. Si se kalon kohën? Nuk kemi men, ha? S'keni men? Po pse, ku i keni lën men? Me t'i kom 80 vjetë, më kom bërë, s'kam men më, ta një që ka shkën. Ka një kur t'kan barru? Të në mëjnë anë jo të rritë, më da shkellin makinat, më da... Si e kalon kohën e lirti? I lutem e që audion. Entela, një sekundë të lutem. Okay. Sa të sistemuhemi me audion se... Të pjesa kulminante. E kërës në pjesa kulminante e thimi për erin një dritat. Ti prisë e këtu, aaa, vra, ba, ups, në rritë është. Ne do të ashtë në fakt që ndrojmë pas pak edhe me të tira mendime, diskutime, ja, dhe tani opinionet ka shumë të pjetë Facebook. Po, të të gjojmë, Entela. Po, të gjojmë, po, tani po, tani po. Tani kur më ikën dela ku i ke mend? Ka qitë. Ke koza se ku i ke mend? Thajshëm ka nikur se 80 vjeç, po si e kalon te kon e lirë ishte në kafe dhe në lulishtë me shokët. Ah, sa bukur. Ja, ka shumë alternativa për moshën e tretë. Nëse që një 70 vjeçar në Europë është ende aktiv për të punuar. Neve në Shqipëri ka kaluar 4 vitë 40 vjetë, 40 dekada. Si e kaloni kohën e lirë në qofë se keni kohë të lirë? S'kam. Me qëpar merin, qëpar angazhime shkeni? Jam punë, një servis. Po, në fund javë, dhe në fund javë në punë? Në punë, dhe gjithë kohës. Po familjes nuk i përkushtoni fare, as shumë vetës? Shumë pak. Në qofë se bëni një bilans të ditës, sa i bje që keni kohë për vetën ose për familjen? Dhe orë. Faleminderit. Shkemi vërtet po shumë me angazhim, a? Neve po të bëjmë sondazhet, them drejtën, do rinditemi kështu, dhe mos në tematika sociale. Do i thyjim ato që anë aktualisht e dominojnë. Po, pra. Alo, mirë mëngjes? Mirë mëngjes. Jesi. Mirë mëngjes. Mirë se vini. Mirë. More, jo mora me mboni përshqipje dje një ai komisioni veshit, e sa që e... Që me ato, jështë tina, mos ta më gjeni një listë, një komision për nesin, a kanë ra flokët, mos merë një vendim, ka flokët. E kini probleme me flokët, o? Në më të kemi kumërat punët e kë 24, dhe mënë pa jo 320 gajtë, zbatë mënë këtë popullë. Po mi më, pse më dalin mirë, Jusufina, Jusufina e kanë të rezim, o blarë? Po sa... Ani, e temë kështë trotë fare, u me gjuhon jo televizive. S'keni me Jusufina më kurë? Puna ma menja. Zotri, faleminderit se ti shpenzon që mërë tek neve dhe... Të rëndë gjithë të mirë shpenzon, ato i kurse të normalë. Po mirë se tani, çdo kush që telefonon, ato i kurse i shpenzon, gjithë se si. Por rë që të mos kemi edhe... Ka mbaruar ai komenti po, shtypit edhe deklarat atë tila. Trentrela? Po, këtu jam. Në fakt është për të shesh... Mos ta provokoj pak me këtë të qështën e flokve dhe ti. Po, jo, do ndalëm pak edhe unë këtu tani. Të gjithë e kanë mundi vetëm tek politika, tek çështje veshi, flokësh, ku dion se çfarë. Si flokësh, po flokësh. Nuk ka për leshi, flokësh leshi. Po pra, po. Po di se themon, nëse si se këto ko mirë, mirë i bie se ke pra sush nga që vjen plazhi dhe fillojnë debilimet masive, kështu që. Mundet. Ja, ka. Sigja, për një herë ti më. Ja, mirë. E pas ka lëvizit të mbajti ngrohtë që dimri tha.
Gjithsesi, imagjinoj të kishte një vend në parlament. Është e rëndësishme që ne si popull më shumë rëndësi kushtojmë politikës, ëh, nga të gjitha gjërat jemi shumë të angazhuar me politikë. Është e vetmja që në kudo në botë. Na bën edhe të flasim, po, edhe po, na frymëzon fiksuar. Në tela kudo në botë kanë përshtypjen se njerëzit i japin rëndësi politikës, se pa politikë çfarë do bëjnë? Nuk janë kaq të ndjeshëm sa në Shqipëri. Janë. Po shumë shkojmë afër në Itali, pse Greqia nuk është ndjeshme nga politika e Italisë? Në qoftë se del dikush në rrugë dhe i pyet për problemet atyra, nuk rrin të merren në politikë. Po, si të gjithë sepse ata në një shkallë kulture, qytetarie më të lartë se sa donën. Po ti di vuri re për shkakun që njerëzit folën hapur. Po, kur çështja për politikë? Jo, ishte vetëm folën hapur, ishte politikë. Amin, Tel. Po, ne po të gjithsesi. Edhe 5 minuta janë të tuat. Edhe 4. 1 minutë po e marrun. Edhe 3, edhe 2. Ne ta mendoj një herë. Mirëmëngjesi. Po, ikë mos. Se kaloni kohën e lirë. Po. Se të allojnë të ilë me barin. Një bërë njësh. Të të bësh një fotografi nga i lakë. Në fakt, përshëndes ma o zënë që më ka prerë këtë fustanin. Shumë i bukur është, po. Urdo, bëjë publicitet. Qëpara? Studentë që thotë bashkia që do t'i bëjmë. I marim në për 10.000 lek. Pse? Kam 2 jetim, duhet i brivë me 6.000 lek, jo me 10.000 lek. Po, fëmijët i keni në shkollë, i keni student? Studentë. Po. Dhe çfarë ju kërkojnë në momentin që shkollë që shiten 10 lekë në dorë? Kjo është, në dorë, shkolli bën problem. Bashkia ka thonë që do të jap kartën studentit, çfarë? Vetë gënjeshtra. Kan dhënë kartën apo jo? Gënjeshtra. Të denoncojnë dhe të largohen. Ka një problem pak me kartat e me abonetin studentit Entel. Po, e di. Sepse s'kan marr karta, po... shoqata thotë që neve s'kemi identifikimi të normal. Është spanjolla që abuzohet. Ato shiten me çmime shumë të shtrejtë, është vërtet. Abuzohet nga shoqata e transportuesve urban, po e shoj kështu. Nuk do ta them emrin nga cila. Shoqata e transportit. Po. Është ideja që kërkojnë një fotokopje të vërtetimit që je student. Po. Këtë duhet ta mbash ti. Kërkohet një kartë studenti që të shoqëroj abonent, ndërkohë që kur ta shesin nuk ta kërkojnë fare as vërtetimin. Nas abonen, i merë në treg të lirë, i merë me 10.000 lekë si shta zonja, po. Dhe 6.000 që është. Dhe pastaj, praj shko sa ti ke këtë kartë në studentit, e cila nuk është marë, ka shumë student që nuk e kanë marë, me gjithë se kanë aplikuar, të kërkon vërtetimin. Nuk është e nevojshme që të mbaj vërtetimin këtu kur shkon ti aty dhe jep atë. Nëse ti i tregon kartën e studentit ose ndot në gjithë botën, s'ka nevojë që të kesh vërtetimin, ti shkosh çdo herë me fjalë, ti lësh 1000 lekë vërtetim aty, sepse ku diun paguajnë shumë se shkolla. 1000 lekë, 1000 lekë. Shikshu. Gjithsesi është një problem që ne dimë, unë kam folur edhe disa herë me një person nga bashkia për këtë problem, po do rregullohet, do rregullohet. Akoma. Gjeronin vazhdim ta kemi atë. Po. Po, për Gjeronin. Vazhdim ta kemi tek agjencia. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si e kaloni kohën e lirë? Shumë mirë. Çfarë bëni? Çfarë aktivitet? Pam punë. Punoni? Po gjatë ditës shoftë bëni një bilanc. Keni orë të lira për veten, për familjen? Kemi. Me çfarë merreni? Si kaloni? Merre punë probleme mekanike. Në mekanik? Po. Okej, okay, gjithë mirat. Si, me çfarë merreni si e kaloni kohën e lirë me probleme mekanike? Po mirë. Mbase mund të ka njerëz si kohën e lirë për shkakun bëjnë shpikje. Po. Siç e thon. Është interesante të merren me për të punës bëjnë një punë tjetër. Edhe cilat të dhëna të raporteve kështu të kësaj natyre të istatit, ëh, po që istat i besueshëm jam dhe unë, kështu i bie. Dhe ishin që njerëzit konsumojnë kohën e lirë, qëndrim në kafe dhe i qëndronë në i mesatare diku të 4 orë në ditë që shpenzoheshin në kafe për të anketuarit, pra për personat të cilat është intervistuar. Në Shqipëri është i vetmi vend ku shikon kafenet plotë, edhe muhabetit e punës bëjnë në kafe. Janë të lirë në krasi me Europën, sepse po shkosh në rol t'i 5 euro e kafe. Ullu, 5 euro, po mi më shënë si ka, dhe mi më jero rol 5 euro e kafe në përshpar. Edhe kështu, të lutem një orë, pastaj thotë ka taks tjetër në çfarë. Do të rish. Kështu është në fakt. E më jente la. Po ti si për këtë botë, ti e për një botë perfekte. Po nuk ekziston këto probleme. Bashkë me fustanin. Po, se për çfarë fustanin? Mua po. Shiko sa i bukur që është. Më duket sikur jam këtu në vitet 60. Prandaj po shëtit ashtu ti. Vëre një këngë tabus më. Me kohën kur bulevardet ishin të lira. Si e kaloni kohën e lirë? Nuk e kalon. Pa. Entila. Po. Ikëm ne tani. Mirë, me rrugë. Përqafojmë. Ju përqafojmë. Do të zuar ditën e ditës e fustanit jashtë. Faleminderit. Me këtë skuadër ditë të rëndësishme. Më than Ertili Dortmundi. Dortmundi. Me kë luan Dortmundi?
Me realin. Sot pas kemi ndeshje Dortmund Real dhe Mtela thot Mertili me veshjen i bie që tjerë të tifozë e Dortmund. Po, po pra Dortmund do fitoj. Dortmund do fitoj, kështu thonë ka fore që do të bëjë. Pa ta shumë ashtu që ka uniforma atyre me atë ishë lëmë të depo me vjetë zesa. Po, me mini funde ka mbata. Falenderit e Mtel. Falenderit. Gjendë në publicitet, në fleshë një orës të të takovi pësme. Për drejtë në të momente për të shkuar tek Spitali Amerikan. Në fakt, her pas here në programin ton kemi sjell doktorë të ndryshëm specialistë, të cilët kanë treguar për arritjet e tyre, por edhe për specifika të ndryshme që kanë të bëjnë pra mjekësinë dhe të gjitha operacionet, interventet të cilat bëhen në këtë spital. Jo vetëm, sepse kemi folur edhe për kirurgjinë me radhë plastike, ato të bukurisë. Por sot do të mbetemi tek kanceri i kolonit, si një ndër ato sëmundje të cilat janë shqetësuese dhe patjetër që prekin një masë të madhe të popullatës. Kështu që në favorin tuaj ju sjellim mjekët nga Spitali Amerikan, si do na flasin për këtë pjesë. Dhe nëse ka interesime, shqetësime, jeni të mirëpritur, të cilët mund të diskutojmë së bashku, mund të ngreni shqetësimet pikpyetjet tuaja duke na telefonuar, duke na shkruar. Dhe jo vetëm për kancerin e kolonit, por do të mbetemi edhe tek kanceri i gjirit, të parë si një nga shqetësimet më të mëdha në vend të referuar rasteve në rritje. Diskutimin do ta ndajmë së bashku me doktorin Burak Koza, kirurg në Spitalin Amerikan. Mirëmëngjes, mirë se vini këtu tani. Mirëmëngjes. Faleminderit që po na ndihmoni edhe me përkthimin gjithashtu. Çfarë është kanceri i kolonit, doktor? Kolon kanceri nga dhe hocam? Kolon kanseri kolonda kitle oluşmasıyla önce polipten başlayıp daha sonra kanseröz transformasyon geçiren bir hastalık. Kanseri kolonit është një sëmundje që fillon që nga polipet e thjeshta, të cilat mund shndrojnë në masa kancerogjene më vonë me kalimin e kohës. Bunların çeşitli belirtileri olabiliyor. Ka disa shenja që mund të shfaqen. Bunlar özellikle tuvalet esnasında kanım olması. Gjatë defekimit mund kemi gjatë rrjedhje. Kronik kabızlık. Mund kemi kapslık kronik të vazhdueshëm. Ya da karın ağrısı şeklinde kendini gösterebilir. Ose mund të shfaqet edhe në formën e dhimbjeve të barkut. Nuk e di doktor, të vazhdoj të thotë diçka apo të bëjmë pyetje? Evet. Okay. Yani günümüzde aslında bu kolon kanseri çok yaygın. Në ditët e sotme e hasim shumë shpesh kanserin e zorrës së trash ose të kolonit. Bunun nedeni özellikle yemek alışkanlıklarındaki değişiklikler. Dhe një nga shkaqet kryesore janë ndryshimet në dietën, domethënë në ushqimet që han. Özellikle günümüzde sağlıklı beslenmeden fast food'a doğru bir geçiş var. Sepse në ditët e sotme siç e dini edhe juve më shumë kemi një tendencë për ushqimin me fast food në varësi edhe të kohës që kemi. Bu da tabii ki kolon ve mide problemlerini çok ciddi bir oranda arttırdı. Mirë po, kjo është vënë që i ka rritur në një masë shumë të madhe përqindjen e kancerit të kolonës. Son verilere göre yani Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı çalışmalarda kolon kanseri görülme olasılığı bu diyet değişikliğiyle beraber 5-6 kat artmış durumda. Sipas të dhënave të fundit statistikore të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, me ndryshimin e dietës është rritur 5 fishuar ose 6 fishuar shfaqja e kancerit të kolonës. Tedavi edilmeyen uzun süreli kabızlık durumlarında. Edhe në mos trajtimin e kapslikeve që zgjasin për një kohë të gjatë kronike. Özellikle genetik yatkınlığı olan hastalarda çok sık görüyoruz. Dhe sidomos tek pacientët që kanë dhe shkakun genetik, i hasim më shpesh këto probleme. Bunların tabii ki aslında yani görüldüğü bir yaş oranı var ama her yaşta olabiliyor. Sigurisht që ka një limit moshe ku mund të haset më shpesh, por që gjithsesi neve hasim nga të gjitha mosha. Pa që nga të rinjtë deri tek moshaja. Tabii. Yani bizim 30 yaşında bile kolon kanseri tanısı alan hastamız. Sepse ne kemi parë edhe pacientë që kanë qenë 30 vjeç dhe kanë marrë këtë diagnozë me kancer të kolonës. Ama aşağı yukarı 40 yaşından sonra görülme olasılığı daha çok artıyor. Por që më shumë pas moshës 40 vjeçare rritet përqindja e shfaqjes së kancerit. Në përgjithësi, ushqimet fast food atëre sipas jush janë risku i parë. Risku i parë, pra, për pikë po.
ilk risk olarak mı görüyorsunuz? Ya şu an günümüzde artmasının nedeni evet o. Në ditët e sotme shkaku kryesor që është rritur mund ta lidhim me fast foodet, lidhet me fast foodet aktualisht. Yani bunun nedeni liften az beslenme. Sepse duke ushqyer me pak life, me gjëra kolonu toksinlere daha fazla maruz bırakıyor. Dhe zora e trash mbetet më shumë në efektin e toksinave. Fast food'da daha çok işte kızarmış ürünler, yağlı ürünler buluyoruz. Ve në fast food përdoren zakonisht gjëra të skuqura ose gjëra me yndyrë. Bunların da oksidan etki dediğimiz toksin olma etkisi çok çok daha fazla. Dhe këto me ato lëndët oksidanti që kanë rritin dhe efektin toksik mbi zorën e trashë. Kryqen përgjithësi që sugjerohen ato ushqimet e shtëpisë, po themi, ato gjellërat. Ja, mutlaka. Sigurisht, kjo do ishte ideal. Ve özellikle su tüketimi çok çok önemli. Dhe duhet të shtohet edhe pirja e ujit. Pim sa më shumë ujë. Për të rikuperuar edhe pakumet që lë dieta. Doktori, jam sa të më ju thatë që nuk ka limite moshe, që janë edhe të shpeshte, referuar dhe statistikave nga organizata botërore e shëndetësisë. Kur duhet të shqetësohet një pacient dhe si do të bëhet, si mund të bëhet trajtimi në spitalin amerikan? Në rast se konstatojmë kancer në kolon. Şimdi özellikle hastanın çok dikkatli olması lazım. Biz mümkün olduğunca erken tanıyı istiyoruz. Sigurisht që neve preferojmë që ta kapim në stadin e hershëm kanceri. Bu da nasıl? Dhe pacienti duhet të jetë gjithmonë i kujdesshëm. Bu da nasıl mümkün olacak? Si mund të jetë mundur kjo? Bu da işte kronik kabızlı olan hastalar. Ne çoftë do të kemi pacient me kapslık kronik? Ya da işte büyük abdestinde kan olan hastalar. Ose ne çoftë pacient gjatë defekimit do të shohin gjatë tek derdi po. Ailesinde kolon kanseri hikayesi olanlar. Ose në qoftë në familjen e tyre dihet që ka pasur pacient me kancer të kolonës. Rutin kontrolleri. Atëherë duhet të vi në kontrollet rutinë. Bunun kontrolü çok kolay kolonoskopiyle. Artık günümüzde çok rahat ve hastanemizde çok rahat sedasyon altında kolonoskopi. Kontrolü shumë i thjesht. Me anë të kolonoskopisë mund të bëhet që është me sedacion, domethënë nuk është se ndjen dhimbje. Çdo herë kur është e nevojshme duhet të bëhet kolonoskopia. İnsanlar genelde bundan çok korkuyorlar ama gerçekten hiçbir şey hissetmiyorlar çünkü biz onu uyku altında yapıyoruz. Në përgjithësi pacientët trëmben kur e mendojnë kolonoskopin, por në ditët e sotme me anë të një sedimi nuk ka për të ndjerë asgjë. Tedavisi oradan başlıyor zaten. Trajtimi fillon që prej kolonoskopisë. Yani biz eğer daha yeni polip aşamasındaysa kolonoskopiyle bunu çıkartabiliyoruz. Nëse do të jetë në stadin e polipit, atëherë dhe me kolonoskopi mund të hiqet ti polip dhe të trajtohet. Polip flasim në fazën e parë, në fazën e hershme. Hiçbir ameliyat gerekmiyor. Dhe nuk do të jetë nevojshme më për ndërhyrje kirurgjikale. Daha sonra eğer tabi poliformasyonu geçirip kanser formasyonu oluştuysa bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bir tek hastanemizde uygulanıyor. Në qoftë se do të kaloj fazën e polipit dhe do të avancoj pak më shumë, atëherë unë mund të them me siguri laparoskopik yöntemle yani açık ameliyat olmadan bu kolon kanserini halledebiliyoruz. Që në spitalin ton dhe mund të them që është i vetmi e qëndër, me anë të laparoskopisë mund të trajtohet edhe kanceri i kolonës. Laparoskopi dediğimiz sonda yardımıyla. Laparoskopia është operacion i mbyllur ose me anë të sondës, nuk është e nevojshme për prerje të madhe. Yani hastaya çok ciddi avantajları var. Dhe ka shumë avantaje për pacientin. Yani bugün bakacak olursak tüm dünyada artık laparoskopik kolon kanser operasyonu standart. Sepse do të shikojmë në të gjithë botën operacioni laparoskopik është operacioni standart për trajtimet. Bu da hastanemizde yapılıyor. Edhe në spitalin amerikan kjo kryet, kjo lloj ndërhyrje. Ve çok başarılı sonuçlar da alıyoruz. Ne kemi dhe rezultate goxha pozitive. Bunda özellikle laparoskopinin immuniteyi düşürmeme avantajı var. Laparoskopia një nga avantajet e saj është se nuk e ul imunitetin e pacientit. Ve hastanın iyileşme periyodu çok süratli oluyor. Dhe koha e shërimit të plagës dhe të pacientit është shumë e shkurt, shumë e shkurt. Hasta aslında öyle büyük bir ameliyat geçirdiğini anlamıyor bile. Çünkü birkaç tane delik oluyor sadece. Dhe pacienti nuk e kupton që ka kaluar një operacion ose një ndërhyrje shumë të madhe, sepse vetëm disa prerje të vogla kryen. Bunun hem bilimsel hem de psikolojik olarak çok pozitif yani. Kështu që ndikon edhe nga ana shkencore, po edhe nga ana psikologjike për pacientin. Aslında işte Arnavutluk'ta bu laparoskopik kolon kanserini ve
diğer laparoskopik ameliyatları standartize etmek istiyoruz. Dhe ne kemi dëshirën që dhe në Shqipëri të vi në një standart, në një trajtim standart laparoskopia, si për kanserin e kolonës, si për kanserat e tjera. Laparoskopide kolon kanseri temizliği hastaların şöyle bir yanlış düşüncesi olabiliyor. Çok aslında daha detaylı oluyor açık ameliyata göre. Pacientët ndoshta kanë një mendim të gabuar se me anti laparoskopis ndoshta nuk mund të pastrohet mirë, por që doktori thot me anti laparoskopis është më detajuar si operacion, se shikon më qartë. Laparoskopide özel bir fiber optik kamerayla biz alanı 10 kat daha büyütülmüş olarak görüyoruz. Me anti një kamera fiber optike ne shohim 10 herë më të madhe atë zonën ku do të ndodhë. A ka përsëritje të këtij operacioni, domethënë të kancerit të kolonit nëse bëhet operacioni? Ameliyatı po, nëse bëhet një ameliyat olursa tekrar doma ihtimali var mı? Bizim serilerimizde öyle bir şey lokal rekürans riskimiz çok çok az. Ne operacionet që kemi kryer neve? Përsëritja është shumë e vogël. Bunun nedeni ameliyatta tamamen kolonun orijininden itibaren çıkartılması. Sepse kjo ndikon edhe për shkak të operacionit. Çfarë lloj operacioni kryen? Doktori thotë që ne kryejmë operacionin e rezeksionit që nga rrënja. İşte o laparoskopi de bunu sağlıyor. Dhe me anti laparoskopis e kemi të mundur. Dolayısıyla lokal rekürans %1-2 dolaylarında kalıyor. Dhe rekuransa ose rishfaqja lokale është 1 ose 2%. Bu çok iyi bir rakam. Kjo është si rezultat goxha i mirë. Sa kohë mbahet në vëzhgim basi kryet operacionin? Nekadar hastanede kalıyor ve nekadar gözaltında tutuluyor? Hastanede yaklaşık işte lokalizasyonuna göre ortalama 5 gün. Në varsi edhe të vendit ku është kanceri, mesatarisht qëndron 5 ditë në spital. 6. günde hastayı taburcu ediyorlar. Ditën e 6 del pacient. Normal yemeğini yiyerek normal hayatına direkt aynı şekilde dönebiliyor. Dhe mund të vazhdoj jetën normale me njëherë pasi del nga spitali. Yani sosyal anlamda hiçbir şekilde işte evde dinlenmesini o hiçbir şeye gerek yok. Normal. Nuk është nevojshme që të pushoj në shtëpi ose të bëj në një trajtim të veçantë në shtëpi. Po, hiçbir şeye gerek yok. Aslında tabii ciddi bir oranda dünyada çok uzun zamandır standart. Umarım inşallah burada da bu hizmeti verebileceğiz. Po e ritheksoj edhe një herë që në botë kjo është trajtimi standart. Ndoshta edhe shpresojmë që edhe në Shqipëri të bëhet metodë standart. Ne kemi ekonisht në spitalin amerikan? Bizde var mı amerikan? Tabii yani bu 3,5 yıldır. Emi 5 punojnë. Prej 3 vitesh e gjysmë, neve përdorim vetëm këtë lloj metode. Sa mirë që ka edhe... Bunun için ekipte aralıklı olarak yeni gelişmeleri anlamak için, görmek için kongrelere ve eğitim programlarına katılıyoruz. Ve ekipi i mjekve se stafi i përgjegjës për të ndjekur vazhdimisht të rejat që dalin në botë, çdo vit ose njëherë në 6 muaj shkon në konferenca dhe kongrese të ndryshme thotë për të drejtuar. Bir de eğitim şeyleri var, yenilikleri görmek için Avrupa'nın çeşitli yerlerinde mutlaka eğitime ekibi yolluyoruz. Dhe në vendet të caktuara të Evropës thot, her pas here dërgojmë mjekët tan specialist për të marrë një urinë të reja në lidhje me këtë problem. Sigur flasim për një staf trajnuar dhe për metoda të tilla, besoj që është shumë e rëndësishme për pacientët për të gjetur dhe për të besuar në këtë ndërhyrje që mbi të gjitha ishte pra nuk ka nevojë për ndërhyrje të zakonshme kirurgjikale. Suksesi është i plotë, domethënë ka Bashare, a është i shërbueshëm kanceri në rast se ndërhyrje tedavi edilebilir mi? Tabii ki tedavi edilebilir. Dhe ne zaman? Hiç. Yani kolon kanserinin artık en son aşamasına gelmemiş ise sigurisht që mund trajtohet, thotë, në qoftë se nuk ka arritur deri në stadin e fundit, thotë. Pra nuk flasim për gjendje më të agravuar. Deri në stadin e fundit, domethënë, thotë doktori. Pastë çok rahatlıkla tedavi edilir. Pacienti mund të trajtohet shumë thjesht. Yani özellikle rutin kontrolünü yaptıran bir hastanın hiç kimse aslında kanserden ölmez. Sidomos tek pacientët që bëjnë kontrolet rutin, nuk kemi, nuk mund të vdesi pacientin që ose bën kontrolet rutin prej kancerit, sepse kapet në fazat e hershme. Pra ka nevojë edhe për konsulta dhe në anë tjetër kontrolet rutin. Do doja që së bashku me doktor Burak të preknim pak edhe çështjen e kancerit të gjirit e parë si një nga
nga tumore të përhapura që edhe në Shqipëri shmon rritje të konsiderueshme dhe gjithmonë kontrole rutinë dhe shpesher pacientët shkojnë në gjendje të agravuar. Eksperienca e doktorit referuar edhe statistikave më gjerë se vendi si paraqiten për kancerin e gjirit. Arnavutluk'ta spesifik olarak konuşacak olursak bizim geçtiğimiz yıl tanı koyulan patoloji laboratuvarında immünistokimya yapılan yaklaşık 200 küsür tane hasta. Qose do të flasim specifikisht për Shqipërinë, thot, vitin e kaluar, pacient që kanë marrë dhe me anë të patologjisë diagnozën e kancerit të gjit, ka qenë rreth 200 pacient në spitalin ton. Bu hepsi biz sadece hani bizim hastaneye gelen patolojiler. Dhe po them vetëm për pacientët që kanë janë paraqitur në spitalin ton. Patoloji laboratuvarımız bu konuda iyi olduğu için Arnavutluk'un çeşitli yerlerinden de hekim arkadaşlarımız tanıyıcı oluyor. Her pas herë tek laboratori patologjik dërgohen edhe nga rrethet të tjera, meqense është i specializuar dhe në bize şöyle bir rakam veriyor. Tüm Arnavutluk'ta kabaca söyleyebilecek olursak her yıl yaklaşık 400 tane hastaya yeni tanı konuluyor. Çdo vit 400 pacient marrin diagnozën e kancerit të gjirit, po pacient të rinj normalisht çdo vit. Ja, bu da popullasyonu göz önüne alacak olduğumuz zaman çok yüksek bir oran. Dhe në qoftë se do të kemi parasysh edhe popullsinë në përgjithësi, atëherë kjo është një shifër goxha e lartë. Goxha e lartë, shqetësuese. Meme kanseri, yani meme kanserinden artık ölüm oranı çok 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 düşmüş durumda. Tani në bot vdekjet për shkak të kancerit të gjit janë ulur goxha shumë shumë. Aslında biz meme kanserinde artık hani hastalığın tedavisine değil, bu hastalığı daha estetik olarak nasıl tedavi edebiliriz? O aşamadayız. Në këtë stat që jemi aktualisht, neve nuk mendojmë vetëm për trajtimin e pacientit ose të kancerit të gjit, por edhe anën estetike dhe kozmetike të pacientëve. O kadar bir ilerleme kaydedildi ki artık tedavi ikinci planda kalıyor. En önemli olan estetik oluyor. Çünkü hasta bundan kurtuluyor bu hasta. Është arritur në një stat të tillë që aktualisht nuk është primare vetëm trajtimi i kancerit, por dhe ana estetike e pacientit. Që të mos kemi hasta, mungesë të gjoksi, të mos hasta, me meksi, olmasın. Hasta aynı şekilde hiçbir estetik değişiklik olmadan hayatını çok rahat bir şekilde devam edebilir. Sepse pacienti edhe pas operacionit mund të jetoj normalisht pa probleme estetike. Bunda aslında bazı hastalarımızda şey bile oluyor. Biz ameliyattan sonra protezle rekonstrüksiyonunu yapıyoruz aynı anda. Sepse në të njëjtin kohë bëhet edhe rekonstruktimi me anë të protezave të gjirit. Ve bazı hastalarımızda hani ameliyattan gözünü açtığında daha mutlu uyanıyor. Çünkü çok, çok daha güzel bir disa pacient pasi zgjohen thot e ndjen vetë edhe më të lumtur se edhe nga ana estetike duket më bukur. Çünkü estetik ameliyat gibi yani hani nasıl işte protez silikon koyduran hastalar var. Bundaki tek fark hem onu tedavi ediyoruz hem de daha güzelleştiriyoruz. Sepse është edhe në një farë mënyre ose mund të themi edhe një trajtim estetik sepse siç vendoset tek kirurgia plastike që vendosin silikon, edhe tek ta pacient përsëri edhe trajtohet edhe vendoset silikon. Özellikle bu konularda çok iddialı konuşabiliyorum. Dhe mund të flas me siguri, kemi siguri në vetveten lidhje me këto tema. Bu konuda kendimize gerçekten çok güveniyoruz. Çok dhe kam besim shumë tek ekipi jon në këto temë, sidomos. Gerçekten meme kanseri de çok genç yaşlarda artık görülüyor. Sepse de kanseri gjit ka filluar të haset në mosha goxha të hershme. Bu da yani gerekiyorsa çift taraf protez koyuyoruz. Gerekiyorsa işte memeyi kaldırıyoruz. Hastanın istediği isteğine yönünde daha güzel bir görünüm verip bu olayı bitiriyoruz. Edhe në varsi të dëshirës së pacientit mund të bëjmë rekonstruksione të ndryshme të gjirit. Bunda yine yanlış bir anlaşılma var. Hani komple çıkartıldığı zaman daha iyi temizleniyor gibi. Ka dhe një besim të gabuar që nëse gjiri do të hiqet komplet, atëherë do të jetë trajtimi më i mirë. Benim gördüğüm o. Paktën këtë kam vënë re, thot doktori në Shqipëri. Yani ta 1980'lerden itibaren gösterildi. Bunun hiçbir po që në botë që nga viti 1910 është parë që nuk ka ndonjë avantazh në qoftë në varësi dhe të situatës, por që nuk ka avantazh. Benim gördüğüm birçok hastamıza bunu söylüyoruz ama çoğu bunu istemiyor çünkü iyi temizleneceğini zannetmiyor. Sepse neve ya o rekomandojmë
disave prej pacientëve tan, mirë po ata nuk pranojnë, me qënë se është mentaliteti që në qovë se hiqet komplet, të të pastrojt më mirë. Bazen, üzülerek, hani, bu ameliyatı yapıyoruz, yani çok daha güzel bir şey yapabiliriz. Her pas here i kryem këtë ndërhyrje dhe duke u mërzitur ose duke u bërë pishman në një farë. Hiç gerek yok yani komple memeyi. Sepse nuk është e nevojshme që të hiqet gjithë gjiri. İleri evrelerde hala onun yeri var. Sigurisht që në stadet avancuara akoma ekziston që Mehmet'e kirurgjia. Mehmet'e şansımız şu. Bayanlar kendisi bunu fark ettiği için çoğu ileri evrede gelmiyor. Por që është fat sepse shpeshherë pacientet nga që ndjejnë vete dhe në ekzaminimet e tyre një masë ose një gjë ndër në gjinë, atëherë nuk avancon deri në stadet e fundit kanceri i gjirit. Çok rahat tedavi edilebiliyor. Yani bayanların bundan kesinlikle korkmaması gerekiyor. Kështu që mund të trajtohet me lehtësi dhe pacientet nuk duhet të trëmben nga kjo gjë. Bunda da ciddi bir tecrübemiz var. Dhe në këtë fush kemi një eksperiencë disa vjeçare, goxha të gjatë. Bëllë. Së të mos në spitalin Amerikan, ku ju të regua që si për ndërhyrje në atë kancerin e kolonit, ashtu dhe rrës kancerin e gjirit, falë ndërhyrjeve me aparatura të mira, në kushte mjaft të mira dhe me një staf të specializuar, je për mundësi pacientve që t'jenë më besim plot në shërim, në rase ka në fazat e hershme, me shpjegoj doktori, ka mundësi të plot për të shëruar nga tumore, që diri diku ishe një sfidë për shëndetin, në të mos për mjekët në misioni pa mundë. Tumore të darisit. Faleminderit, doktor Burek. Faleminderit. Faleminderit që studio edhe për gjithë ata të cilët ndoshta për këto diskutime kanë dëgjuar me kujdes se ndoshta duhet të dim diçka më shumë si për kancerin e kolonit ashtu edhe për ato gjirit. Ne do të ndalemi tek hapësira publicitare e kësaj ore, do të takohemi pas pak me të tjera programe në Mëngjes Express. Të mia vetëm njësoj si dje kam betu leja për ti më hoje sa unë fleja ta dije ti sot këtu do ishe dhe pak na pak dehur në mendime ty të pres dhe dal nga dal po tretë mund të më doje ti dhe pak më shumë hana kysh pi sërish transmetim drejt për drejt, do të flasim për një pjesë që unë kam shumë dëshirë dhe pasion për të folur për të, që është arkeologjia në fakt. Edhe të kemi të ftuar në studio drejtorin e Institutit Arkeologjik, tashmë i cili do të na flasë për projektet e reja, për grumimet e reja, meqense jemi në sezon ku fillon puna e arkeologëve për shkak të ndalimit të rreshjeve, që mos të prishë ato pak grumime që mund të bëhen. Zoti Luam Rzhita, mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Dhe ju përshëndetim të mira si drejtori një instituti të rëndësishëm si është arkeologjia. Ne e quajmë shpeshherë si pasuria jonë nëntokësore që dëshmon për të kaluar ndoshta mbi fakte të cilat nuk kanë dalë asnjëherë në dritë. Dje pati mbledhje Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë, është një mbledhje që u tha të ndodhë shpesh për të parë edhe për të miratuar dhe projektet e reja për të parë dhe mundësinë e ndërhyrjeve. Konkretisht dje edhe në drejtimin e ministrit, i cili mbajti edhe fjalë për kace, ku konsistuan jo vetëm diskutimet, por edhe punimet, projektet të cilat do të fillojnë në vend. Ashtu si që të thate dhe ju, Mshilli Kombëtar i Arkeologjisë në ecurin e ti mblidhet disa herë në vit, rrëkullisht pak të një herë në vit, ku merë në analizë gjithë ecuria dhe projektet e ndryshme arkeologjike që ndodhë në Republikën e Shqipërisë. Në këtë vazhë dhe ne si Institutit i Kërkimeve Arkeologjike Shqiptare, i vetëmi këtij lloji në teritorin tonë,
krahas gërmimeve që bëjmë në territorin e Shqipërisë, ne kemi edhe shumë projekte tjera, të cilat në bashkëpunim me kolegët tanë bëjmë gërmime në Republikën e Kosovës, disa studimet në Maqedoni dhe në Albani. Gjithsesi, kërkimet tona, të cilat ndodhin aktualisht në territorin e Republikës së Shqipërisë, fokusohen në ato qendra arkeologjike të cilat ndihmojnë dhe pastrojnë dukshëm historinë e lashtë kombit shqiptar. Ata përveç aspektit shkencor sjellin edhe risi të reja përsa i takon dhe vizitueshmërisë dhe rritjes së aseteve që kanë të bëjnë me zhvillimin turistik të Shqipërisë. Në këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar të Arkeologjisë, ne prezentuam rreth 22 projekte, 20 për të cilave ishin projekte në vazhdim që vijnë me regjim nga vitet e kaluara. Ndërsa, si projekt i ri u prezantua qyteti Amantjes, ku Instituti i Arkeologjisë do të filloj gërmimet e tij arkeologjike këtë vit, pas një ndërprerje prej gjysmë shekulli. Është e rëndësishme se... Tani më mirë që kemi marrë. Është e rëndësishme se në këtë qytet, po, në këtë qytet, pak gjëra njihen. Është një qytet i cili sjell në vetvete shumë pasuri arkeologjike. Gërmimet e dikurshme që janë bërë në nga Instituti i Arkeologjisë gjatë viteve 60 kanë sjellë në evidencë zbulimin e amantja të vetmit stadium të lojrave sportive që kanë qytetet antike në territorin e Shqipërisë. Po ashtu kemi një kompleks të madh të disa varrave monumentale cilat në amantja, si dhe kemi një qendër shumë të rastishme ku zhvillohet ajo që ne e njohim me termin i peshvija e Amantjes, që është njëkohësisht dhe një ndër qendrat më të hershme të zhvillimit të fesë të krishterë në territorin e Shqipërisë. Drejtore, nisim nga Durrësi? E nisim. E nisim pak më parë në fakt në diskutime. Kur flitet për Durrësin, ne edhe çfarë kemi lexuar më herët, kemi thënë në përgjithësi që është një qytet i cili flet mbi biblioteka, mbi rënoja, të cilat kanë vlera të paimagjinueshme për vendin tonë. Mirpo, në problemet që ka patur Shqipëria si politike ashtu edhe ekonomike, normalisht që arkeologjia ka patur edhe vështirësitë e veta në një rritje ekonomike apo në një vend i cili kërkon të përparojë me kohën. Po si mund të përparohet pa ditë se kush ishte dhe kush ka qenë apo çfarë vlera është ke pasur? Çfarë bëhet me qytetin e Durrësit? Amfiteatri. Është ajo pjesa dukshme, ha? Më e madhe. Amfiteatri, siç edhe dihet, është i njëjtë, është një ndër pikat më të rëndësishme të zhvillimit turistik të qytetit Durrësit. Po në fakt Durrësi në vetvete përmban dhe objekte të tjera, ka një pasuri të jashtëzakonshme që herëherë del si rezultat i gërmimeve sporadike që bëhen nga ndërtimet e ndryshme në zonat e Durrësit. Por ne jemi të fokusuar kryesisht në atë që njihet me kërkimin ton shkencor, duke pas një planifikim të vijushmërisë së gërmimeve arkeologjike për qytetin e Durrësit. Ne diskutuam edhe më parë, para se të fillonte emisioni, që qyteti i Durrësit përmban në vetvete disa mistere, cilat në qoftë se ato do zbuloheshin shumë nga të gjërat e panjohura që janë sot të jo të evidentuara saktë në perandorinë romake ose atë më vonë bizantine, do të merrnin një farë rrugë zgjidhjes tyre. Jo thatë se Durrësi modern flen mbi Durrësin e vjetër, unë do thëja që flen një vetëm në një Durrës vjetër, aty janë 7 Durrësat vjetër. Për shkak të përmbytjes që kanë ndodhur, ndryshimeve të ndryshme që kanë ndodhur, qofshin këto tërmet dhe qofshin edhe përmbytje të ndryshme të kushteve atmosferike. Gjithsesi, për sa i takon amfiteatrit, tashmë dihet, nuk them ndonjë gjë të re, që është një ndër pikat ose qendrat më të rëndësishme dhe më të mëdha arkeologjike të territorit të Shqipërisë. Ndoshta është numër 1-shi për sa i takon llojit të tij, është unikal në Mëzle, nuk kemi parë një gjë të tillë. Është një ndërtim i cili me siguri do të sjellë të Shqipërisë një zhvillim akoma më tepër dhe një avancim akoma më tepër të vizitueshmërisë së tij nga ana turistike. Deri tani, ekipet arkeologjike bashkëpunim edhe me disa ekipet huaja, kryesisht nga shkollat italiane, nga ato gjermane, angleze, edhe franceze, po studiojnë në tërsi disa element që kanë të bëjnë me zhvillimin e përshëm të historisë e këti siti arkeologjikë që është amfiteatri. Gjithsesi, ne kemi propozuar dhe vazhdojmë të qëndrojmë fort këtyre propozimeve tona, që amfiteatri Durrësi duhet të zbulohet 100%, po. A do të rikthehet ajo fama dhe vlera që ka patur në antikitet, në mënyrë që të gjithë kuptojnë
dhe të njohim më afër këtë zhvillim kaq të rëndësishëm që ka pas Iliria në periudhat e ndryshme të zhvillimit historik këtyre. Do të zhvillohen ekspedita ose sipas parashikimeve të bëra ose të në amfiteatër nuk do zhvillohen ekspedita sepse është në një proces të ri vlerësimi si monument, po do zhvillohen disa testime ose disa sondime që kanë të bëjnë me grumullimin e materialit të përbërjes së gjithë kësaj zone në mënyrë që kur të fillojnë shpërnsime dhe të fillojë hapja e këtij monumenti kaq të rëndësishëm të kemi një informacion sa më shkencor. Me Apolonin? Apolonia. Ja, ka qenë një thesar her pas here nga ekspeditat shqiptaro në bashkëpunime. Në Apolonia aktualisht po, në Apolonia aktualisht punojnë në disa ekipe. Do të thonë është instituti i arkeologjisë në bashkëpunim me tradicion, një bashkëpunim tradicional me ekipet franceze. Kemi edhe institutin e arkeologjisë me një bashkëpunim që kote fundit po bëjmë edhe me ekipet gjermane. Po ashtu kanë kaluar në për Apolloni shumë studius të ndryshëm të cilat kanë shkruajtur për vlerën dhe rëndësinë që ka ky monument. Apollonia sot është një park arkeologjik i vizituar nga shumë turistë dhe natyrisht dita ditës pas se zbulon dhe qendra të tjera që të plësojnë sa më mirë atë anën urbanistike që kishte në antikitet ky qytet. Po që puna ka vazhduar kam shpresë. Patjetër, ne tash i kodë fundit është zbuluar një kompleks i madh banesash, kemi zbuluar banesa të cilat janë të me dysheme me mozaik të ndryshëm, janë zbuluar mjaft skulptura siç i keni parë dhe ju në vitet e kaluara. Për Epirin ishte dhe një nga përpiron një zbulimi një disa elementëve në arkeologji në Napoloni? Napoloni, po, kishim, jo, direkt për Pirun, në më thënë, u më ndua fillimisht se ishte një... E, se nuk u njohë më pas për detajet. Ishte një figur, një portret i një dietari që në atë kohë, në më thënë, ishte edhe studiante në qytetë Napolonis, e du të dini sa për kërështi që qytetë e Napolonis në antikitet ka padrë një shkollë mjaftë të njohë, sa që edhe nipi i Cezarit... Po, ka studuar në Napoloni. Shumë e vërtet, gjithsesi, nuk e di, keni evidentuar vendet e reja të cilat nuk janë ngërmuar asnjëherë në vendin tonë, të cilat kanë nevojë ndoshta edhe imediate për të zbuluar, për të nxjerrë dhe faktet e reja historike. Ne prezantuam në Këshillin Kombëtar të Arkeologjisë disa projekte të cilat vinë si rezultat e një pune të viteve të fundit, por që përbëjnë edhe një risi në kërkimin arkeologjik shqiptar. Është fjala për shumë vëmbanime të periudhës së Paleolitit, pra flitet për 40.000 vjet përpara Krishtit. Ne kemi patur informacione shumë të cunguara që vinin nga studimet e të huajve që ishin bërë para luftës dytë botërore. Dhe natyrisht ne tash kemi një mbulesë pothuajse të gjithë territorit të Shqipërisë nga Veriu në jug me vëmbanime të tilla, të cilat janë dhe tregojnë dukshëm se ky territor ka qenë banuar që në 20.000 vjet përpara. Çfarë gjendet pikërisht në këtë? Kryesisht janë vëmbanime të mbyllura, shpellore ose vëmbanime, domethënë të në afërsitë e këtyre luginave. Kanë kulturën e asaj kohë që lidhet me vergullat e Strallit, quhet Paleolit, ndryshe quhet edhe guri i vjetër, domethënë kryesisht dominojnë vegla që kanë dhënë me proponimin e gjurë. A ka rrezikshmëri për të vjedhur, grabitur këto ose për pika, të shitur? Për të shitur, sepse kota e fundit të shtuar masivisht, domethënë, sidomos nga njerëz të cilët janë edhe të njohur me këto vendbanime, për shkak të mos ruajtjes ose mos njohjes nga ana njerëzve kanë grabitur, kanë shitur. Tash hapja e Shqipërisë përveç anëve pozitive, ka edhe problematikën e saj, sepse duhet që të krijohen në gjithë sistemi në mënyrë të tillë që ne të ruajmë sa më shumë objektet që kanë të bëjnë me trashëgiminë të kulturore. Për i të zëvërtetës, në vitet e para, pas viteve 90, dhe nga vitet 95, kemi pas edhe humbje edhe probleme që lidhen me trafikin e ndryshëm të këtë objekteve. Aktualisht nuk kemi një situatë, dhe më thënë, të rënduar. Natyrisht, ka shumë persona privat që kur punojnë në kopshtet e tyre ose në vendet ndryshe edhe mund gjejnë materiale, por ligji shqiptar është tepër i ashpër. Është i ashpër, po shumë. Nuk lejohet shitja e tyre, nuk lejohet transporti i tyre jashtë kufive të Shqipërisë,
ato duhet të shënohen në inventar. Në inventar duhet të inventarizohen tek trashëgimia kulturore dhe vetëm atëherë ato janë një aset i cili mund të përdoret nga private, por duhet të jeni dokumentuar në institucione shtetërore. Kam një pyetje në fakt e cilën e lidh me orakullin e Dodonës. Para disa kohësh ka patur një përhapje masive të lajmit se ky ndodhet në malin e Tomorit. Madje gërgëmimet janë bërë që në kohën e diktaturës dhe në një moment caktuar ato janë ndërprerë dhe nuk është folur më për të. Ndërkohë që flitet që kanë njerëz cilët janë futur brenda, kanë gjetur hyrjen brenda malit Tomorit. Nuk e di se sa dieni keni. Bëhet fjalë për le të themi spitalet e para ku është krijuar jeta në tokë. Orakulli i Dodonës është një nga orakullet më të mëdhej lidhur me ato të Dolfit e tjerë atje që mendoj që kishin lidhje në New York së bashku, kalon nëpër tunele e të tjera situata si këto, ndonjëherë duken dhe pralla, po janë të parat vende ku mendohet se u krijua jeta në tokë. Bëhet fjalë për njerëzit e shkurtër, njerëzit xhuxhat që jetonin dikur. Tash historia është e bukur, tregimet janë gjithmonë interesante, por arkeologjia është pak e ftohtë. Po, është ftohtë këto aspekte. Ne zakonisht flasim me atë që zbulojmë, flasim me objektin, flasim me ndërtesën, flasim me kulturën që gjejmë brenda, dhe deri tash nuk ka asnjë plan për këtë. Po, nuk ka asnjë plan, sepse duhet që të kemi të disa, janë disa dhënë para praka që ne marrim arkeologjia, nga burimet historike, ose nga veshgjime si profesore, që pas taj kryon planifikimi për... Mungojnë? Tash për tash, për këtë pikë që flitet, mungojnë. Mungojnë, në? Drejtor, për t'i bërë një përmbledhje, pra, si pas projekteve që do të vijnë në zbatim këtë viti dhe në vazhdimësi pra në të ardhmen, janë ndërhyrje që do bëhen ndërhyrje. Flas për ekspedita, flas për gjetje të materialeve të reja, të dëshmive të reja në Turës, në Apolonin, në Pyrgjis. Më te ishim në Amantje që fillonin punimet, gërmimet pas 50 viteve cilët ishin ndërprerë në të, që ishte një lajmë shumë i mirë për neve. Unë mendoj që ky vit, viti 2013, do të i fokusuar në gjithë qendrat arkeologjike që kanë një lloj bashkëpunimi ose bashkërendimi edhe me zhvillimin turistik të Shqipërisë. Do të jap këtyre qendrave një lloj gjallërie, përse edhe freskie, përse i takon zbulimet e qendrave të reja arkeologjike ose vazhdimit zbulimeve të atyre pikave që tashmë po gërmohen. Nuk është rasti që ne jemi të fokusuar në 11 parqe, në fakt në 11 qendra arkeologjike që janë shumë të rëndësishme për territorin e Shqipërisë, por edhe për turizmin shqiptar. Po njëkohësisht duke qenë edhe një institut që merret me kërkimin shkencor dhe që pasuron dukshëm edhe historinë e kombit shqiptar, historinë e lashtë, ne bëjmë edhe studimet tona për sa i takon vështrimeve historike të lartësisë së këtij populli, ashtu siç e thëka, ne bëjmë edhe gërmime që kanë të bëjnë edhe 41 vjet përpara, që kanë të bëjnë edhe me antiketetin, që kanë të bëjnë edhe me periudhën romake, edhe me Bizantin, me arbërit. Faleminderit atëherë. Faleminderit shtetit edhe financiare sidomos. Do të kalojmë në dy rubrikat e fundit të takohemi pas pak. Horoskopi.